Haradinaj i vendosur, populli shqiptar nuk jep më nga toka e tij. Kryeministri Haradinaj duket se është më i vendosur se kur në lidhje me moslejimin e ndryshimit të kufive të territorit të Kosovës. Këta i e përforcoi në një postim në Facebook në kuadër të 120 vjetorit të themelimit të lidhjes së 5, ku ka marrë pjesë në homazhe tek shtatorja e dhjetarit Haxhi Zeka. Haradinaj dha një mesazh të qartë për popullin shqiptar, teksa theksoi sërish se shqiptarët asnjëherë nuk japin nga toka dhe drejta e tyre. Ja që thot ai. Nderim të shatorja dhe kula e adetarit, luftëtari dhe udhëheqësi të shquar të lëvizjes kombëtare Haxhi Zeka, në shënim të 120 vjetorit të themelimit të lidhjes së pejes, e cila definoi të drejtën shqiptare. Bes lidhja si një unike kombëtare, pati jon të madhe në unifikimin dhe mbajtjen gjallë të ideve të lirisë së shqiptarve. Rruga jon ishte e gjatë dhe e vështirë, por fal përpjekjeve të pararendsve tan, sot jemi afër realizimit të plotë të idealit të tyre. Populli shqiptar është mik për mikun dhe dita respektoi dhe armikun, por asnjëherë më nuk jep nga toka dhe drejta e tij.